Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern. Dhe japim sim online e matematikë, kem ditën e premte të 30 korrik 2021, jem të detyra nr. 8D. Pjem sistemin e koordinatave x dhe y, boshti x dhe boshti y, 1, 2, 3, 4, 5, këtu është 5 dhe këtu është 1, 2, 3, 4, 5. Dhe këtu kemë minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Dhe të poshtë gjithashtu, 2, 3, 4, minus 5. A është minus 6. Minus 6, minus 1, është këtu poshtë, A. Pastaj B në kemi të 1 minus 2, 1 minus 2, po, x 1 minus 2 këtu, është koordinata B, koordinata C kanë qenë të 3, 2, 3 me 2 këtu, edhe koordinata D, koordinatën D kemi zbulu, të pika, dhe më thonë të koordinatat, apo, pikën D kemi zbulu, me koordinatat minus 1, 4, apo janë thjesht këtu koordinatat e saj, D. Dhe këtu i kemi këtë formë, do të 2 trekënd të cilët pasqyrohen në aksën AC. Dhe pyetja është, sa është sipërfaqja e kësaj figure? Sa është sipërfaqja e kësaj figure? Dhe ne mund të kalkulojmë thjesht këtu. Dhe thot mund të zbulojmë këtu sipërfaqjen e kësaj figure. Në këtë formë. Mund të kalkulojmë çdo trekënd në mënyrë të ndarë. Në fakt, ne kemi kalkuluar të gjitha distancat. Pak a shumë. Apo... Si kalkuluar të sipërfaqja e kësaj forme. Po ekzistoj ka këtu një regull. Cilla thot se sipërfaqja është thjesht e herë f e herë f pjestu për 2 e herë f pjestu për 2 dhe thot apo, njërë, dhe të të kështu. Nëse kemë këtë formë, e mund të skicojmë kështu. Ne mund të prejmë këtë pjesë këtu, këtë poshtë dhe me vendosë këtë nëllët, edhe këtë pjesë këtu me vendosë këtë nëllët. Dhe që ka ndodhë atër është kjo. Thëtë nëse këthejmë, por pastaj du me rrotullu edhe në tjetër në onë, do thëtë, kështu. Nëse vendosim atë në altë, në të në, nëse vendosim këtë pjesë në poshme në altë, thëtë të kemë atë pjesë në sipër me këto, edhe këtu përmija vendosim këtë pjesë në poshme. Ta shumë me pas kujdesa, mos me vendosë kështu, po me këthy këtë mrapa në hejë, me këthy, me se këthena në hejë mrapa, e nëzirë këtë formë. E njëjta ndodhë në këtë pjesën këtu.
Do të të tikim 2-4 orë. Këtu 2-4 orë. Tani si përfaqe këtu në 2-4 orëve është kjo. Është këtu. Kjo pjesa këtu. Apo. Ne e shojmë se këtu dy e kanë të njëjtën në altësi. Do të thotë, kjo pjesa këtu është E. Po thrasim këtë në altësin po thrasim F. F pjesu për 2. Ha, do të thotë, e gjithë kjo këtu, kjo distancë është F, e pra këtu në mes është F pjesu për 2. F pjesu për 2, kjo në altësi. Tani, gjatësia këtu, kjo këtu është E. Dhe thotë, këtu për thrasim E e para, dhe këtu është elementi E i pjesës e dytë. Dhe kjo krejt bashk e ka gjansin E. Ja. Dhe tani formula për sipërfaqen, F si fleche, është thjesht E multiplikuar me F pjesëtu për 2. Ja, dhe në internet ju e gjeni për staj thjesht E herë F pjesëtu për 2, është e njejta. Apo E pjesëtu për 2 herë F, është e njejta. Gjithë kjo është e njejta. Tani, në? Ne kemë pra këtu. E. Pyetja është pra thjesht sa është E dhe sa është F. Sa është E dhe sa është F. Kur i zbulojmë këtë dyja, pastaj thjesht kalkulimit janë të lehta, të thjeshta. Ja, pra F është këtu distanca BD. Edhe F E barazi dhe F barazi F qenë ka thjesht distanca BD dhe distanca A dhe E është distanca AC. A kem kalkulu deri tani AC? Po në detyrën e kaluar kem kalkulu AC. AC është 9.49. Apo e shkruaj kështu? 81 plus 9, 90 në rreni 4 orë. Po. 90 në rreni 4 orë dhe kalkulojmë me atë formë. Dhe pastaj distancën BD deri tani si kemi kalkuluar, po e kalkulojmë shkurtimisht F barazi BD. E kem mësuar se i marrim koordinatat e B-s dhe D-s. To B dhe D. Shpjegimin e gjeni në dy leksionet e kaluara. Dhe B ka koordinatën 1-2, nështë D ka koordinatët -1-4. E pra, kemë këtu. Në rreni 4 orë, gjithë elementi dhe koordinatët e pikës të fundit, -1, koordinatën, dhe thëtë, kjo është XD, këtu është XB, për tjetër që po ja shkru shpejt, YD dhe YB. Kjo është formula. XD minus XB në 4 orë plus YD minus YB në 4 orë. Dhe gjitha kjo në rreni 4 orë. Dhe kjo pastaj është XD i bjen -1 - 1 në 4 orë plus YD është 4 -2 në 4 orë në rreni 4 orë. -1 - 1 është -2 në 4 orë plus 4 -2 është 4 plus 2 dhe 6 në 4 orë. Dhe -2 në 4 orë është thjesht 2 në 4 orë. Dhe kjo rezulton pastaj në 2 herë 2 është 4 plus
6-6-36 është 14 në rreni 4. Do thotë kjo është BD, ha? Distanca B deri te D. Dhe tani shkojmë këtu e kryqëzojmë E me 90 në rreni 4, F është 40 në rreni 4 pështu për D. Dhe ketë mund të futni kështu në kalkulator, apo për tjetë qysh e ndani në 10 në rreni 4 apo kështu. I largojmë këtu. I largojmë këtu notica dhe po ta ishim në direkt. Betat. Nëse nuk dëni me punu me kalkulator, është këni 9/10 në rreni 4 herë 4/10 në rreni 4 pështu për 2. Ndërsa kjo është 9 në rreni 4 herë 10 në rreni 4 herë 4 në rreni 4 herë 10 në rreni 4 pështu për 2 apo gjithë termi pështu për 2 dhe kjo është 3 herë 10 i marim pas taj bashkë 10-qet 4 në rreni 4 është 2 herë 10 në rreni 4 herë dhe 2 për fundi, 2 shet largohen dhe kemi pro 3 herë 10 herë 10 i marim bashk 10-qet dhe kjo është 3 herë 100 në rreni 4 dhe 100 në rreni 4 është 10 3 herë 10 dhe 30 pro si për faqe është 30 nëse do një me kalkulu pa kalkulator për këtë nga nëse sheni pak shifra, të sheni për shumë 4 në rreni 40 dhe 2 shën poshtë e ndoni 4 në 40 në 4 herë 10 pas ta e sheni aty dhe ashtu ndo një herë poshtë jenë po, e në detyra për të thot nuk jenë pa tjetën nga realiteti në kuptimin se mësusja apo mësusje i kryon në mënyrë që të dalin të thot kësi loj shifrash. Dhe për ata mund të... Dhe thëtë ka gjasa që mund të kalkulon edhe pa kalkulator. Mirë.